Të nderuar teleshikues të TV Kuplikut. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma malci e madhe. Stafi i televizionit Kupliku. Së bashku me një grup këngëtarësh, pa këngëtarë të mrekullueshëm, të ardhur nga të gjitha trevat, kanë përgatitur sonte për ju një program me këngë, por edhe me humor. Shikoni ka kam në krah. Gatë Skodrinën dhe Muhammed Qekinin. Pra, Muhom, do të kënosna sonte me kongë. Dakord, do të kënosna me kongë, po unë kam i kërkes. Por në? Masi orkestra është, shikva, gjithë të cili më e mirë se tjetër. Shumë do t'i për orkestret. Këtu, mos të bëjmë dhe me këse pëjbim. Pasi? Po me këtu live. Po disk? Po disk, disk zdu me po këtu. A mërë të vështë jo kanë të artë? Helandi, live? Dakord. Live? Që dhe me thonë live? Si mërë gëtës nuk e ti që dhe me thonë live? Jo, të shakon s'ken e nuk e ti që dhe me thonë live? Pa live të me thonë direkt, ma live. Direkt, po, direkt arshqip, me këtu direkt. Direkt, pra, direkt. Shumë bukur. A kishë ti nej... E u kam edhe unë i kërkes. E kam i kërkes, si ka kënua i kangëtari, nuk ta kënë i kangën për zytit. Edhe këtë sonte, dy her me e kënua i kangë nuk bënë. A mërë të vështë kangëtar? Dy her i kangë, s'ka më kënua. Jeni dëkërt? Me që u mërë me vështë për këta gjënë, atëherë, letë fillojmë koncertin. Letë fillojmë koncertin, po me kam e fillu mua. Me kam e fillu, tonë këta kangëtar këtu, e pëthut, mbyt mu, se për kem e fillu. Këta e caktojnë vetë mërë, këta e shokë e shokë që janë nërvedi? Ko shokë e shokë që janë mërë mu? Se? Ja, është të duke në mërë mu, pa di se shkëpojnë mërë, se i përsa me mini në mërë, se i përsa me mërë, se i përsa me mërë. Arë dhe këta si në? Si në, për këta më zi se në. Me që dhe te? Janë mërë shumë, janë mërë shumë. Me që dhe te? E kam gjetë onë zgjildin, do të ve veton, se jam malcor. Dhe në malci, kënë një pari, e njësë i Zotë i Shpis. Unë kam zgjallë një që ashtë si me kënë i Zotë i Shpis, e kjo ashtë këngëtari Kujtim Reçvelaj. Shumë bukur. Para se me fillu Kujtimi, një urim, për tonë malcine madhe, për tonë Shqipnin, për tonë ata që përna shohin, vitin e ri, 2019, gëzuar!
Atëherë koleg, jeni disponuar. Ftojmë këngëtaren Floriana Gjondrekaj. Thank you.
Duke mos I ndalduar trokitjet, do doja të ftojë më shumë kënaqësi Skënder Gjafën. Thank you.
besoj se me muzikën po gnasimi. Juroj zuar 2019-ën. Knajsit veçan kam që ftoj grupin nga Zemaraz, Qazim Qela, Gat Skodrina, gjithashtu special Muhammed Çekini. Nëf diç baba, diç baba, dikush ta që ta japim lajmin ma shpejt, e mame ngot, ta postojim lajmin në Facebook, njashtu e bame, se ka ik tharen koha e letres në shtyl, në Facebook njëzni jashtë mëll. Ashtu bame, pa kalu mirë një orë, kur futet vajza me laptop në dorë. Në kanë artha me 10 like nga kushit tezet e dojt. Që kanë artha? Like! Like? Që do të tëtë like? Pyta unë me nëzitim. Like do të tëtë pëlqim. Pëlqim? Ho, pëlqim. Bota mrapsht i hell dhe hapa. Teknologjia gjëja ka ecë lartë. Një të shkretve në diqë baba, e dënjoja në banë like. Pse s'na thoni Shqip o miq, në pëlqen që baba u vdish. Mushlime ju forcovë zoti, që është i vetë e u roft laptopi. Ishin të nëjnë të valin, tupi ka i gotra ki një kinez edhe i shqiptar. I thot shqiptar i kinezit, po është zëtën të është sa kohë, thotë 700 milion, sa keni shku? Sa kena shku në nginë, po? A i merë një thesë plëtë mëris, edhe i thotë merë e numërëj. Pa numërëhet i thesë mëris, mërë vërë, mos të në nginë kush. Ja, thotë, pa e lamë këtë bonë, bra. Edhe rinë e vazhdojnë të mua betë, thotë, po jo shqiptarët, sa jeni? Kjo shqiptarë i merë i kave në zdvogil, me ata specet djegës, edhe i thotë, merë, thotë, ka që pak jeni? Pak, pak po, provoj e një nda mojtë. Një burë shkën me për cilë grun për Gjermani, sa ja do dhe me shku të motra. Në rinës do dhe mërë me e qua, din se kështë e linjen për i rinësit dhe në Gjermani. Edhe, hëhypë makinë, ty e të rrugës, aja shosja, e të smarifije, a ke halë me mleon avioni mua, e, mësë me shku të motër unë, e cëmar pak, a i shkretu i nëpë gaz, i futë marshin tjetër, sa e cë, një 10 km, 20 km e prapë, që përnë mërë, ku të me shku me kështë shpejtësi, dhe më të mund të me marë tjetëra, ta në rrugën, e cë masec, shpirtin me e thonë zërë në rinës, ku shko në rinës, i në valigjen, i thëtë e shosja, hajtë shko të është, prit me i thëtë kë, banë qekini një herë, se si dijet nështë, një defekt e i dishat, këthejnë mëra, po me që të mërë më nej. Bënë qekinin, i bënë brejët, i e shka, shka, e cëci, thëtë ti. Delë në pisë, hypë në autobuskja, për me shku të avioni, i bënë me durë, shka, e cëci. Shkon të avioni me durë, i bënë kë, e cëci, një tu i herë, një tu. Hypë në avion kja, njëse të avioni, i bënë atë gjiron në për Tiron, me rrugën më dhejna, fillën e njëtë dhe njëtë dhe, këtu e pa, tu e pa, kur bëhet i vogël fërt, i qëndurët për pjedo, zëtë. Ma ofër se sëtë se ke pas kur, ma e adja zëtë. Eli, kishte vite që atje në groj, mlute i deri me thirdoj. Për në veshin nuk javuna, deri sol dit musht u dzuna, dhe nga holi, prej holit, on pastaj, shkova i thira derit daj. Për dini ju se kur vendosa unë me nëru tip, nuk më prenoj deri për nip. Pse i thash, po më banë këtë punë? Më janë bo thani pa shumë. Shkon njeni në Amerikë të Ibiri. Ibiri shkote në punë për ditë nate me nëngëset vetë, kë rritë në shpi i nërëm cilësë. Zdite ku me shku, i thot djallit me mprej biletën ma zdi javë se do me ikë Shqipni. Por rrimor babë thot, që me najmë, zdi që më jam mërëndë. Po me shku mërë se ka klube, shqiptar është bëllë e ka shqiptar, po nuk di kur i fjallë anglisht, po.
Si më nuk ditë, a kolloj më morë, thot anglisht, me dalë në rrugë nëse në adhe, në 7 saati, keme full, ka dalë, ka dalë, ka dalë, se të në morën vështë. Për e mend, po, kënë 7 në adhe, që një shëkt vetin, i në olë makinën për para komve, edhe i thot ti, ko dënë me shku, i thot kë, deri te klupi, hajde pra, hypë makinë kë burri, edhe njësën rrugës. Po si e, mirë, po ti si e, prej ka jeti, i thot shoferit, unë thot shoferit, jam prej malësi smale, ti prej malësi smale i ja, ti fal shqip e burse, plas me të fol anglisht. Njeni kishte hi me vjell, një nërmorje, eroje e dikten, edhe i vehet mrapa, vrap kë, vrap roja, vrap kë, vrap roja, vrap kë, vrap roja, pa lollet roja se i fije moj vjetër, po ti nalu mërë se mëte, po ti nalti më i thëtë e hojni se ty nuk ka ty të një kush. Po i thëtë mjeku, gru as ti. Gru, si mjet të të shkojmë për pushime në Turqi. Në Turqi? Po sikur nuk kishim pare, tani buxheti për në kana mbiu. E këse, mila paret ganiu. Ganiu? Po, mëso di unë ganiu, a vdic? More, që ganiu në rëj jetë, kja është e vërtet, po paret që më galan i kam gjallë në kulit. Tash, është si në gjari e vërtet, kja që për u thonë, me kojnë ollë prejmen. Kur jam mërtu, unë jam kënë vit 3 të shtris. Në vit par jam feju, e në vit 3 jam mërtu. Në qojnë letër, thot, filan dhëtë, kemë u mërtu. Edhe më kërkoj lenje, e më del lenja 2 javë mas dasmet. Tanë gëzim në shpi, me vrapë mas jushtari, me shku mu knaqë 2 javë, 5 ditë lenja kisha, s'kisha ma. Me shku mu knaqë në shpi, nusën të shpija, se më kishin thonë në letër, ke nusën më të mirë që ka kënë, që janë karën këtë fshatë. Shkoj hypi, shkoj gjejnonën të hangër bukë. He, së mirë se erë dhe thotë, more, u knaqë me u përgjafu me, thotë nëna pëdali që s'lops me hangër. E thëmë se pëdallun, mërë i krasë, kashtë, në vend me ja që u lups, shkoja që së nënës për para. Thotë nëna, he, mërë se për knoqë, në thotë. Po mëjë nënë, thoshë, më knoqë, kam orë, shumë 5 ditë leje, ki, 5 ditë leje, shumë pukur, thotë se, për rrimë rëhatë se edhe nusën, e kena që u dy javë me në ingjini. Një shkodron, në diron, djaliri, bjen dashni me një vojzë krysë qitetit. Me thëj, zjote me, e mojtën, e veshën, e tanat mirat, e kërkon në familje, si are apin, i thët kë, unë du me të morë, a dë morë me mu, unë thët, vimës të jetë ku të dushti. Po shtë nërin, i thët, ja për herë të fundit, për të pësë, kurrin. Unë i thët kë, në mes Shkodrës, ke me po vetë me sëtuj, a më në thët, në qafës të arrinë Shkodrë, në mes Shkodrës, a më në gjëndë të qajmë të thënë. E hypë makinë, niset, e cësës, kalon Shkodrën, i thotë, ku pëmë qënë, qëtë kam thënë, në mes Shkodrës, mes Shkodrës kam e qume, e qënë të ura mesit, tabela aty mes, pa për nërë, thëtë, shifë, thëtë, që thëtë aty mes, në regull, e qënë shpi, një është të usjelën e për shpi, fillaj të zvëglua dhe thëjtë, atin, kajfije, kajfije, të umësu, të e patë në anën e djallit të mjel delit për dit, një dit, mas një 3-4 mujsh, e shëftu i mjel delit, thëtë mama, urna, dhëtë një mëjë, thëtë edhe unë i qikë, hajde me të pasno në mërë i kusin, thëtë aty dhe hajde, e mërë i kusin, futet me zdeleve, mas një 5 minuta që otë, o mama, po kjo nuk në zjerë as i pikë, e shëfë mama, u të të rëftë pikë aty edhe mu, ti ke kapë dëshin. Disa më ju thonë diçka që jo vetëm ne di me ba humor gjoja, por unë jam befasu edhe prej këngëtarëve që din me ba humor. Dë më shku afer, Roland Qukës. Ma jepi dhe të kitje? Latë bëvë, sepse, kam që i vro. Ma thuja të kastës fiskale se kam që i shfatë kërë e kam di. Ok, i herë në rralë për i rëj vitë marë tanë kolegëve të mi këtu. Po ashtu edhe televizionit Kuplikut, që banit mujton këtë organizim, ka shë mrekullushum, besoj se do knashta sonte, pasi gjithë shka është live. Faktikisht të në njëjarjet vërteta, që në ndollin gjithë se cilit prej nesh, e gjithë kolegut në përdasma.
kam një rast veçant, humor, në dasëm, të i kënu, live, mirë po, ne kena ato tasirat, edhe ashtë një loj aparaturet që shumë kolegë të e din, që utë UZ Sound, që utë ajo, mirë po, po ta shifsh duket si tip kompjuterit, tip, edhe një burë, një plak i vjetër, kështë e marrë një gotë venet në dorë, edhe po më vështrojt e kështo. Po një, rrëth një orë, reshtë, po së levis të venit, o shkëpute pak, o s'il të prapë, po më shifte. Një tjë vonë, ma që i bëmë një farë pauzet, më tha, kam pa, po ishte intelektual kështu, kam pa orkester, kam pa muzikanta, po si puna jote s'kam pa kur. Të ki oftë halal, tha, qenke i pajisën me kasë fiskale. Ma avri rrugës e të me shkute, miko jem, baspahja. Bardhe, ata shpute hera i teli violinës të ju. Si shto velondi i përshnes toni, e ton kolekt, edhe televizionën në publikut, këzime gjithmoni e shala bereqet viti tjetër për gjithë. Ashtë e vërdet, qazo se kam ken pak i vogël, një 2-13 vjeç me të rezi pak i vogël, këtu në Req. Kur janë bërë festat e Reqit, normalisht atë kohë, a, di si e ka kena, ja, po. E di se bëhen, po, si atë kohë, masartë, mo. Nese, po, janë bërë atë kohë, si janë bërë, po, janë kenë dëmanë shumë organizime të më dha, edhe kanë kenë shumë të vërteta, originale. Nuk, sot kena këllojmë playback, normalisht, që bëhen këtu, po atëherë kanë kenë gjithë gjohën, live, si që po këllojmë të adjem e këta vajza këtu, son dhe live, gëzuar! Por, historie ishte e kësi hypin skenu, aty ishte i vogullë, vërtet, edhe i bishe violinis në të ko, edhe prap i bi violinis, po flasë në të ko ishte, dëmonë, me qakurdohet Teli Mi, aj që e muzikanë normalisht e njëtë, me qakurdohet dhe në atë moment, mu do të me primu, mu do më hanë për me akurdu, a u, më karo Teli violinis, si mja bon, i thamë ati, i zë më gjizit lutë, më nepi mi, vrep, shpet e shpet, ti, i raset në vetu, nuk kam e qesh, por kështu e vërteta. Në vetu, i ko e dole dhe gjak? Kjo së përqesh, për kjo ka tragedi. Shkojmë të miku jam tjetër, Ben Goxha. Ajde Ben. Ben, orla. Atër mirë mrama. Duhet t'i përshënë se dhonë në mërën tim, normal, kolegët e mi të mërgullushëm, gëzuar vitin e ri 2019, qëfë një vit sa ma imbar, ishala për ju, e sa ma pak... Njashtë dhe zëmaru dhe stafin e TV Koplikut, i përshënë për zëmërësisht, edhe teleshikikusit, i uroj vitin e ri, një vit sa ma imbar, e sa ma i bërësjeqim isha Allah, kaq. Ta shi pëhim në tem të me që ma vune dhe tyrë. Para? Deri dërshë, ishe ty fole se deshte me menur të cilë bërëzëllet në thane? E thash. Para do vitesh, shkojmë dasëm, originale, shkojmë dasëm, ishtëm dasëm vajzët. Edhe që është zakone unë që unë në kam fjellë dhe thrasim zotin e shpis, hajtë me në dhonë emnat. Vjeni zote i shpiz, i thëmë, si ka emni nusja? Aj, nuk më nep emni në vojë, si më ardhute, më nep emni në qoqës. Një kolegja ime, në atë kohë, thëtë, bëni, a hapi vjetë të dosën? Po më i thëmë, e jep, letër për barën, fillën, a më i dinë se po të këndojmë, e le, kënën, emni në qoqës si, zote i shpiz, turë dhe zote i shpiz, po jo më rrash gruja! Që është një mërë? Ka që ishte? Qazo, bukur, një minut, qazim. Për e ka ditu një ma vënë dhe kanktar tjerë, he muho. Një minut. O muho, për të shi e kanktar. Të gjith e din, për shemull, se kur fillën dasma, do të me kënë të gjitha veglet në vend vetë qenar zonit, me kënë e akordu me si i dhojnë, pa vinë pak me vëneze, salatu mush, a i të regullu qenar në zonit, kanktari,
Tu i thon 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ja përti zot i shpis. O zot ni, s'ke nevoj me numru, se 140 vetë jon. Tani vazhdojmë. Edhe me që dola si pun moderatorit, merë dhe rola me prezentu i këngëtare. Jo këngëtare, po këngëtare që i përshonë bëja giron. Ajde, Eli Molaj, come on!
realizuar vitin e ri 2019 gjithashtu dhe kam knatësinë të ftoj kolegun tim Vasil Shporin. Hajde Vasil.
edhe nar Lumë për qunin që gjenar Se mi kanson këtë ram Es maj miri nërmal Nuse me pusan edhe nar Lumë për qunin që gjenar Se mi kanson këtë ram Es maj miri nërmal Se mi kanson këtë ram Es maj miri nërmal Ju falem drejt Atëherë pra para jush e fillojmë Adelina Margun. Atëherë teleshikues të televizionit Kopliku, mirëmbrëma të gjithëve. Nëpërmjet këtij televizioni kaq mrekullueshëm ju përshëndes të gjithëve. Ju uroj këtë natë të madhe të ndrimit të viteve, qoftë një vit i mbarë për të gjithë ju. Po ashtu përshëndes që të gjithë kolegët e mi, zuar të gjithëve. Faleminderit. Thank you.
që pëm rritë të shpia O qëki më i goci vogël që më rritë të shpia O malë të mija gjunon më ka unë shumia O malë të mija gjunon më ka unë shumia Goci vogël o, më i goci vogël o Hajde se më doqe Ai është një kolegë imi, shumë i vjetër dhe shumë i mrekullueshëm për kënaqësinë tuaj. Ben Goxha. Faleminderit. Shmo që ka O ju shumë të mije Se ndo ti duna to Por si sy të mi Se ty të da shmo që ka O ju shumë të mije Sendo ti tu una donna, mana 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 mana, por si si te mi. Hey
shumë se ti. Por ti e dyta, mos më dëshmëro nga shume. Se në në time, e i du më shumë se ti. Se ku mos ti ishte nona, zoti me i. Smoking don't be pretty boy, on the dictum.
Ju faleminderit. Atër kënga në vim është për gjithë ata që kanë çuna. Gjithë ata që kanë çuna. Lëndë mos vinë kësë që kanë pos voice. Po jam bollë me çunë edhe do të thotë do të mundohem të kënaj një këngë për çunat. Se kena knu për vajzat bollë. Ju përshëndes zilve. I po që mi çunat edhe gocat. Se gocat janë shërbet për baklava. Ju faleminderit. Zuar, zuar të të Dori kolegë dhe kolege. Kam kënaqësinë që në mesin tonë ndodhet një kolege mjaft e mrekullueshme. Duhet të ftoj mes dhurë trokitimi tuja e ardhën apostafat për këtë natë ndrim vitesh. Duhet një dhurë trokitimi të fortë për Sherbetin, Greta Zanin. Ju faleminderit gjithë. Thank you.
dashuri, kjo është i na mojemi. O më djek veç një dëshim, dashuron më shumë se kur si e qapkën boje një bu.
qish kam ramja në mënkjes Kush po qef kur është i ri Do pe qef dhe sa në des Ma ku në qef dhe jem ashi Qish kam ramja në mënkjes Kush po qef kur është i ri Do pe qef dhe sa në Tani kam kënaqësin të ftoj një koleg nga Gjilani të mrekullueshëm, Butrint Rashiti, për disponimin tuaj. Lëngoja Greta, faleminderit shumë. Thank you.
zon dashënia jare, ti më ka zon dashënia, e mi mor mendë mia jare, mi mor mendë mia, e ti më ka zon dashënia jare, ti më ka zon dashënia, e mi mor mendë mia jare, mi mor mendë mia, nishare nishare Kalmani cigare, o cigarja s'po më pije, o në shkodën rije. E nishare, nishare, kalmani cigare, o cigarja s'po pije, o në shkodën rije. Shuru, e s'po di ku me të qu, o jare, s'po di ku me të qu. Ti jam dashuru, o jare, ti jam dashuru, s'po di ku me të qu, o jare, s'po di ku me të qu. Ua një qare, një qare, ga ma një cigare, cigarja s'po më tije, o në Kosovë të mërije. Jare, një qare, një Çare, kama një cigare, o cigarja s'po më bjet, o në shkodër një asha e asha. Nuk bon zem
sëra Buzët me milon, o ketë si shkon Si shbonomi me të pos nga Shdo dit e shdo nat O buzët me milon, o ketë si shkon Ajde Si ti vojmë skenë, falenderit shumë. O, Qazimi. Pa. Si s'na në rejnë e kush i herë mërë vurë. Për shumë e në rrë. Donë kohën, donë në rrën, a shëj këtë në karotës janë të. Ha. Që ka një të tëri lyskën për para. Pa. Tre punëtorë ka në rrën dhe i të shmëra pa. A në gjove i këtë këngëtarin që i këndë i tash? Pa. S'kur këndë i këngën për dashni, i mojti së vetë mëllë, në duke se i ka ardë morre. S'ka gjënë se këndu vëllun me te unë i mojta hapun. Me mrama të ndërruar teleshikus të të vëkoplikot. Kemi ardë në emisionin tim iftuari i mremjes. Dua të përshëndes piano. Event system që në ka ba këtë ambient të mrekullueshëm, këtë skenografi. Emisioni jem pra i ftuari i ditës. Kam të ftuar dy analist të mrekullueshëm. Pari është Zoti Çakini. Po. Që nuk Mirë mëra më të gjithë. Sko qef me thonë se është doktor profesor i shkencave. Tjetëri është Zoti Kodrina. Falim derit, falim Zoti Kodrina ju i një... Falim derit, bol, këni të gjithë, falim derit. Kandidate. Kam e ju për të pytje. Po. Zoti Çakini. Po. Si ja ban një grua po. Për mu martu me një burë po. Që jashtë edhe i bukur, edhe i pasëm, edhe i nërshëm, edhe pëndorë.
Se ja ke fut këtë. Pse? Po ku ka moshkull që i ka të në këta, aja duhet mu mardu 4 herë. Një pyetje tjetër. Të. Cila është pjesa më e rrezikshme e makinës? Pjesa më e rrezikshme e makinës është shoferi. Shoferi? Cili është ndryshimi mes mafjes edhe shtetit? Ndryshimi mes mafjes së shtetit është se mafja është organizuar. Po. Shteti është rrëmboll. Zotë Shikini, po. Kur vdiq mëriti zog, po. Që bëni leka? Leka? Leka, jeti mër. Që bëni leka? Kur po. Uji po. I bën dëm njeriut? Uji i bën dëm njeriut atëherë kur njeriu atë umët. Tash më nxjerr me vëmendje se është pak pyetje e vështirë. Po, vetë se shpejt marr burr. Dy makina. Po. Njëna niset nga Tirana për Shkodër. Po. Tjetra niset nga Shkodra për Tiranë. Po. Të dyja kanë shpejtësit 150 km/h. Po. Ku takohen? Makinat nga lalë shoferat spital, në rrasë e pështojnë. Atër, kalojmë të Kodrina. Kodrina, orda. Ku nërëshon mushku nga depoteti? Nuk nërëshojnë hiq. Si nuk nërëshojnë hiq? Kur ngullin kam, ngullin të dysi mushku. Një pyetje tjetër. Në pyetje tjetër. Ku nërëshon doktori? Po. Doktori? Po. Nga hajduti? Hajduti? Ha? Dvëret, pam! Edhe ti merë paret. Pa. Doktori, merë paret, pa. Më në imë rapat mëtë. Cili është nërëshimi i njëshit me dyshit? Nërëshimi i njëshit, njëshi është më i malë. Se ka leje para dyshit. Kur thot kinezi mirë mëngjes? Kur të mësojnë shqipen. Macja, kur del nga uji, si del? E lagun. Edhe pyetja e fundit, për ty gac, kujdesa është pak pyetje me spec. Ku nërëshon? Skënderbeu? Po. U hec, ko kënë dhej. Po, si. Të dhëtërim. Ku nërëshon Skënderbeu nga politikant e sotëm? Ku nërëshon? Skënderbeu i ka hyp kajlit. Pa. Politikant e sotëm i hypin popullit. Vazhdojmë prap me ju, zëti Qekini. Pa, vazhdo. Qo është gëmori? Gomori është një kol që ka metë në klas. Qa është gruja? Gruja është si qonta shpinë. Sa kënë shpinë, është e jodja hante. E hule prej shpinët të hanë tjërë. Pse nuk flet peshku? Pse s'flet peshku? Pa edhe dy me ta fut kryt në uja s'ti nuk flet. Si lutet një burr për grunë e vetë mas 20 vitesh martesë? Kur ja ka prunë me e thonë, zbash? Ta. O, zëtë, ka shumë e du grunë ti me sa s'di me ta të rgu. Për në rrësë se ti, o zëtë, e dënë marë shumë se unë, u bëmë dëshira jote. Zëti Qekini. Pa. Do me të bëjë pytje që... Pa, pa. Më interesonë edhe mu. Pa. Se merrem me tekste këngësh. Po, po. Shkruaj këngë për këngëtarët. Disa prej këngëtarëve këtu kanë këngëtuar edhe këngët e mia. Edhe çmendimi keni për këngët sot? Këngëtarët që kanë këngëtuar këngët tuaj, kanë këngëtuar prej hollit, as i këngë jote as u këngëtu këtu. Jo. Ne do të shisazim pse mos na ngatrëmon. E kam për humor. Kurse çfarë më thon për këngë çi? Për tekstet e kongëve të solme,
disa tekste që që atur për me një gjuhë. Pse vërshë? Për shemëll. Më folin për shprejnë, pa e kohë kënu, pa din kongë. Osa, bëthën e mire kam. Qfarë tekst kongë të është? Wow. Ti nuk dinas me ma lypë. Wow. Tjetër. Qo e ma icen se du me ta po micen. Tjetër. O, ma mica sa të tunët. Lene, ma, ma, qa tekst e kongë që jënë të? Pa i ka, e një gjuhëve tekstet e kongëve që ju knunë në sonë dhe këtu. Shumë të mija. Me pasë dhe se shpirë dhe me një gjuhë. Shumë të mija. Pa të është i ka posë dhe përpore një tekst kongët që nuk ka kënë kështu i goditë. Unë përshemë aja konga e vjetër dasmet që ka kënë. Pa. Boja rogë ma se o li kryte, se vetë nusën e ke lype. Më ndoj, 50 gra që janë dhomë atë, i kthejnë përgjigjen. Na ke lype, ta ke na dhone. Ka qa tek shumë në të shkjë. Jo, falëvinderit. Falëvinderit. Kangtarin që tani ka radhen, e kam të preferum të zemrës për sa të jetë jeta. Pjerin Gjëndreka! Edhe një mi mbrava gjithë, pra, nga zemra jure gjithëve, prajshme që nga mlelson dhe këto kolegve, muzikantave, humoristave, dhe gjithë atyre që nga ndjekin nga shtëpia dhe tyne, jure më gëzuar vitin ri 2019. Ure gjithë jetë një vitë sa ma imbarë për gjithë juve. Ju falenderit!
gjeloshe, mori vetullar. Mori ku gjeloshe, kur se lo patullar. Majde zilaroshe, mori vetullar. Mori ku gjeloshe, kur se lo patullar. Stafit të TV Koplikut dua të bëj disa falënderime. Falënderojm Lux Dekor i Dudë Rokitje. Falënderojm nga zemra Bujtinën Reç për kushtet që na ka kriju. Edhe i herë falënderojm Piano Event System për punën e mrekullueshme. Dhe tani, do të vi në ekranin e TV Koplikut, një këngëtare që i pëlqen shumë publikut, e bukur si lulebore,
na vjen këtë që sashtë malcore, Adelina Curri. Atëherë të ndëruar miq dhe kolegë, një përshëndetje gjithve nga zemra, gjithashtu një përshëndetje speciale shkon për televizionin Kopliku, gjithashtu përshëndes dhe gjithë shqiptarët ku do të qëndrojnë gëzuar festat e fundvitit.
nuk duhet se tash Adelin po prezentoj vetë një këngëtar që i bjen violins. Me kënu kënën bukur, edhe mu po është i bukur. E ko emnin Spa Bordhjo. E, shërë, kërën ka bërë spohja mu. Tash bërë spohja për ju. Trujt zot i gëtë. Kujdes masur zot. Unë ju përshëndes tonëve, veçanërisht televizionin Kopliku. Ju uroj 2019-ën të gjithëve kolegëve të mi, suksese, inshallah, bereqet, në gëzime gjithmonë zot tonëve. Vërtet, gatit që azimi Muhamedi janë të më vaj. Duam vërtet një duar të rëgjitjet madhe për këta tre artista që kanë maj me ne sonde dhe këta orë dvona në kanë zbukuru vërtet si të shlandi natën. Shumë faleminderës. Ana ja Be hala unë këndër Gjithë mund shonë të mi Do t'i disponë Ala ja Me hala unë këndon O gjithë shoshni Do t'i Këngën dhe vli
kamën, hajde mësore vogël me gjit kamara. Hajde mësore vogël me gjit kamara. Faleminderit. Koncertit ton po i vjen fundi. Na ka mbetë edhe një këngëtar. Zakonisht Amelsina lehet për në fund. Ky koncert i juni e ka një drejtues artistik. Ka thonë mos ma thuj emrin, mos ma qit emrin, edhe unë po më pushkatu, nuk tregoj se drejtues artistik i koncertit ton ka kënë Roland Gjuka. Para josh është Roland Gjuka. Të falenderoj Qazim për ftesën që më bane. Më lejoni në emrin tim personal pa dashur me ekzagjeru. Qazim i tha që Landi e ka organizu, por nuk ka organizu Landi. E ka organizu TV Kopliku, për cilin dua të rëgjiti. Po ashtu, e ka organizu gjithë kolegë sa e në sonde. Në emrin tem, personal, po ashtu edhe në emrë të Kopligut, i përshëndes dhe i falenderoj për zemërsisht ta. Pa diskutim. Kryesisht, kolegë tonë që kanë ardhë nga largë, nga Kosova, nga Tirana, po ashtu edhe grupin e humorit, ndoshta harroj në një, se të shti edhe fundi ashtë, i falenderoj për zemërsisht ta. Pa diskutim, i lumë të goja tanëve, uroj që edhe audienca të knaqet me performancën ton. Edhe kjo është performanca e gjithëve ne. Okej, hajde djema, vazhdim. Bülbül at
Zuar, zuar gjithë. Zuar. Që ta e shmeran
takune. Thank you.
çamadani, domi një sumo. Ajde çamadani, domi një sumo. Yari na na na, yari na na ne. Ajde vaj shkodrane, se bukurje. Yari na na na, yari na na ne. Ajde vaj shkodrane, se bukurje. Për kolegon ton nga Gjilani, nga Kosova, për klasinës gjithve ne, sepse ne, këtojmë Shkodrane, këtojmë Tiranse, këtojmë gjitha. Ti të qenë se je mësafirioni, ti edhe blerimi aty që ja hasë zemrë aty, ne? Gjithve, po, aty aty, ajde. Një të lava për qefit tanë, edhe për klasin tonë. O, papuqe Gucci! Edhe për klasin tonë. Ajde me papuqe Gucci, Lali. Falendiri shumë, falendiri shumë. Yaman aman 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 yali yale O yalangoni shokodash O yumore vlasni E ku vazhdoj budrit i dash Po me shoqenin e ti Qishja ka adet Qishja ka adet Uaj goni shoka man aman Uaj ju more vlaznije Po shok more vlaznije
Papucci Gucci, Papucci Gucci, Papucci Gucci, lei lei. O discoteca in città Manama, me Papucci Gucci, o me Papucci Gucci, haide. Mos nashe nanushi, o mos nashe babushi. O do dvash doi natash, haide do dvash doi natash, o qish ja koma dede. Ne këtë veno tash, son të me kallë krejte, o son të me kallë krejte. O qitet kohona,